Gjua Shqipe ishte në rend të ditës në seancën e mbrëmshme të qeverisë, por ministrat vendosën që ligji për gjuhën të vendoset në rend të ditës edhe në ndonjë seancë tjetër, edhe pse zëvendës kryeministri Bujar Osmani paralajmëroi se ky ligj mund të kalojë në qeveri, kjo nuk ndodhi. Në kumtesën e lëshuar nga qeveria thuhet se duhet të përcaktohen kompetencat që do t'i kenë dy organet që do të formohen, Agjencia për përdorimin e gjuhëve dhe Inspektorati për përdorimin e gjuhëve. Televizioni 21 kërkoi përgjigje nga dy zëvendës kryeministrat, Bujar Osmani dhe Hasbilika, se a do të thotë kjo që ka problem në interpretimin e ligjit në mes partnerëve të koalicionit, por përgjigje nuk pati. Përveç Sekretariatit për implementimin e marveshës së Ohrit dhe Sekretariatit për Eurointegrime, institucionit tjetër përgjegjës për miratimin e ndryshimeve në ligjin për përdorimin e gjuhëve është edhe Ministria e Drejtësisë. Ministri Bylent Osmani në përgjigjen me shkrim tha se nuk ka asnjë mosmarrveshje mes partnerëve të koalicionit, por vetëm po precizohen detajet me organet që do të formohen. Lëvizja Besa paralajmëron se do të propozoj ligj për përdorimin e gjuhës shqipe, nëse këtë nuk e bën garnitura qeverisë së në 100 ditën e parë. Nga ajo që mund ta kuptojmë, i bie që ligji për gjuhën shqipe edhe një kohë të gjatë nuk do të vijë në procedurë kuvendore, kurse kjo akoma më shumë e fuqizon bindjen tonë se partitë shqiptare vazhdojnë të jenë vetëm dekor i qeverive dhe të mos kenë asnjë rol thelbësor aty. Deputeti i Lëvizjes Besa Zeqira Ibrahimi tha se shumica nuk mund të presë mendimin e Komisionit të Venedikut dhe se është më e rëndësishme që ligji të miratohet me konsensus në kuvend. Sipas planit për reforma urgjente, ndryshimet ligjore duhet të realizohen deri në fund të muajit gusht.